Tregut shqiptar do t'i shtohet një tjetër hoteli certifikuar me 5 yje, fal bashkëpunimit të Vlora Marina Residences, si dhe brendit prestigjos Marriott International. Investimi prej 100 milion eurosh do të sillë një standard të ri për turizmin në qytetin bregdetar. Hoteli parashikohet të ketë 150 dhoma dhe suita, ndërkohë që pjesë e projektit do të jenë edhe mbi 100 apartamente për shitje. Ky hotel me 5 yje pritet të ndryshojë rregullat e lojës në industrinë e hotelerisë në Shqipëri. Përveç 150 dhomave, pjesa ambienteve të hotelit, do jenë edhe rreth 150 apartamente të branduara. Ky është një koncept i ri për rajonin dhe prezentohet për herë të parë në Shqipëri në projektin ton. Apartamentet e branduara plotësojnë kërkesat e atyre klientëve që preferojnë të akomodohen në një apartament luksos, por nga ana tjetër, nuk janë gati të heqin dorë nga i gjithë luksi dhe nga të gjitha shërbimet që ofron një hotel me 5 yje. Për përfaqësuesit e grupit Marriott, ky bashkëpunim përmbush kërkesën e Shqipërisë për më shumë standard në tregun hotelier. Kjo marrëveshje përforcon kërkesën që ne po shohim në vend për praninë e brendeve ndërkombëtare. Ne jemi të kënaqur për këtë bashkëpunim me Vlora Marina, duke forcuar praninë tonë në Shqipëri. I pranishëm gjatë kësaj marrëveshje ishte edhe drejtori për zhvillimin e hapësirave mikse në grupin Marriott, i cili u ndal tek prezantimi për herë të parë të konceptit Branded Apartments. Por një kohë të gjatë ne kemi punuar për gjetjen e ekipeve që ta bënim këtë projekt të suksesshëm. Prej 25 vjetësh jemi marrë me rezidencat e branduar dhe kjo është hera e parë që e bëjmë një projekt të tillë në Shqipëri. Jemi besim plot se projekti do të jetë i suksesshëm dhe segmenti i rezidencave të branduara është si një hotel mikpritës që nuk largohet asnjëherë, por që banon brenda hotelit dhe apartamenteve Marriott. Brendi hotelier Marriott numëron më shumë se 600 hotele dhe resorte në mbi 65 vende të botës.